pas Adheut, edhe Elvisi largohet përfundimisht nga emisioni. Ndërkohë së fundmi, Adheu ka ngritur dyshimet se së bashku me të kalon emisionin edhe Elvisi. Ai ka publikuar një foto në Instagram për krahti të fundit ku ka shkruar: "Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment." Në të mirë dhe në të keqë, këtë foto e ka ripostuar edhe Elvisi, i cili duket se ka hedhur edhe një thumb Arianit. "Në sa gjëra nuk përdoret lapsi hiç", ka shkruar Elvisi. Se çfarë ka ndodhur realisht me dy djemt, pritet të zbulohet të ditën të vijme.